Edi Martini, përshëndetje. Përshëndetje Andi. Kam pyetje për ty, po Dorisa më ngatron gjithë skenarin. Më thuaj. Urime personazhin nga Radio Televizioni Ora News i e përzgjedhur si trajner i vitit 2021. Urime. Urime. Faleminderit, faleminderit Andi. Normalisht është kënaqësi të marrësh një titull të tillë nga ana juaj. Obligim më i madh, punë më tepër, me kam tokë më tepër, sepse i tillë jam dhe të tillë kam qefë. Po? Edhe pjesën tjetër të sezonit, sepse me thanë të drejtën, ky sezoni që ka fillu nuk kemi në nëndësin e duhon, kështu që duhet jetë motivim më tepër për më punë më tepër. Okej, Edi, ne po flasim je përzgjedhur për 2021-shën, ku që ju dolet kampion, bëtë mirë në Kupat e Europës, arritën me Teutën të shkruanit historin, jeni ndër trajnerët e suksesshëm që keni marrë më shumë trofe me ekipin bregdetar, pra me djemët e detit ju keni pasur një marrëdhënie fantastike. 2022-shin asnjë se di nga nesë si do shkojmë. Fitum edhe Superkupën, po sa dhoni që fitum edhe Superkupën. E shikona jo, janë arruar gjitha, duken të leta, po shumë suksese. Superkupa ishte edhe më të me thonë, se për kampionati shkoj me vlerën e 3 golave, 4 golave, me Vlasnin, kishte nga ata që thoshin e meritojnë e Vlasnia, kishte nga ata që e meritojnë e Uda, Superkupa ishte një neshe që ishte në përbadhe i valve, Edi, Edi, në qëfëse do bëjë një tavolin me disa trajnerë që kanë pasur rezultate dhe ty të pëlqenë, për shumë për festat e Krishtlindjeve, për vitin e ri. Këtë oftoje, për shumë, nga trajnerët e superiores dhe do ndihesh e mirë që të diskutoje, jo vetëm të thoje gëzuar Krishtlindjet, po dhe të diskutoje këtë unë që janë ato skemat ultra ofensive, si i thoni ju. Edi, unë kam kënaqësinë, kam knasin të ri me qëtë njenim për i tyne, janë gjithse cilin punë e tyne është profesionist, ka mënimit e... 3-4, për shumë që do kishtë dhe tabolina jote. 3-4 emra. Po, okej. Bradaricin. Po. Jostën. E ke pas konkurent, e ke pas konkurent. Mirel Jostën, po tjetër? Po tjetër dhe Mirelin. Manej, moshta... Në është ta me Melin, sepse jemi ma të afër njëri me tjetërin, por më s'ke marru një tjetër, po që se si kam tarë, kolekë një shokë. E, kuptoj. Dhe ju e suksese. Okej, po për këtë vit të ri, kusht ka bërë për shtypje nga futbolistët, që ka thënë, e, qa sezoni ka bërë? Ka bërë, dhe me thëmë, ka fillu lushkja i daqit, ka da një... Që e shumë mirë? Ka ba një performansë që e zakonshme. E kupte. Por, a i ka ka në e që më ka përqyë dhe më ka befastu. Me Edi Martinin jemi për ta mbyllur, sepse dim që edhe detyrimet familjare në këto ditë festash. Pra në familjes, Edi, apo jo? Momentalisht jem në Shkodër, dhe pak koshin që në shpita, shpo jem të një restorat këtu, që kur të vini në Shkodër, Altin dhe t'juftoj me knatësia, është po e mirë e absolutisht Shkodër, pa publizit. Tani, kur të tëftonë dhe trajneri ekipit komtar, unë do vija me knajsi, mos kisha emisionin, do ishim njësur tani, bashkë me Dorisën dhe panelit. Si festohen atje Krishtlindjet? Po mirë, më përgjithsi, Shkodra është festime, Shkodra është qytet që festonë, gëzonë, si sa ka, sepse... Dijet si është Shkodra, me gjitha të njerëzit... Po, të pedonali është bukur atë, është fantastike, se më lidhen i gjithë ju të sportit. Këtu të pedonali atë i pasë dhe të zengat presa të. Okej, mirë, gëzuar Edi dhe nga ne, edhe shpresojmë që ky titull modest, ky sondazh modest për trajnerë më të mirë të vitit 2021 nga Ora News shërbej për sukseset tjera. Faleminderit, ju përshëndes, gëzuar Krishtlindjet, vit të mirë, inshallah për gjithë. Edhe ne të përshëndesim. Okej.